Ora, shëndetje për krejt, jam mirë se ardhët prapë me një video 3. Jam këtu bashkë me Depe Weekin. Hello, hello, Bisha. Edhe kemi edhe Akron për masë aty në ardhën në një ku pak në Discord. Për shëndetje, Dima. Bosa, jem të bo një video, një loj misioni ose që lejnë që është keni qefë një thonë jo. Më lujt veç me vesësaja. Jem të lujt, une jem të lujt, vëlla më të kalzu që një 100 loj. A 150 loj. Rrita fort. Jem të lujt kogja gat me ujkun për me fitu një loj me vësësa. Të më lonë veç me vësësa ja kem drejt me fitu një loj. E dhune e gjeta. Po qka po a mazërti me gjetë vësësan? A mo që tash që e, pe gjojmë vësësan lec, ti qka, po kem fat, ti qka fort. E, ishala puna e dën loj e ndin fun. Edhe pe fitojmë. Edhe e kryjmë misionin të bëllon challenge-in me vësësa ja. Tani, qatë keni qef jo, lenin një koment qëfar challenge keni qef me bohune, bashkë me ujkon, ose me cilin lojtarë të pëtim keni qef jo. Një botonë, përshë. E, nëzdi. Jo, ba sigur, të. Po edhe në kom një botë qëta? Nësë është një... Da, ja, jam i sotë. Prejt, prejt e vitëmës. Jo, si jam... A mu t'jam... Interesanta, jo interesanta, po gëzim i madhë që gjetëm dhe sësaja qëta fërë. Jo, sësë, sopa, sopa. Jo, në shka për t'i të. Lui, bro, si lëjtarët mirë, ko kanë valoj. Po i pinë qëta, po rri qëta. Mu që mi në minëzon kesh. E, cës përsh? Pet petori, ori, pet petori. O, hini jo, bro, hini bra. Tor, tor, dhe mo, bro. Go to lobby, my friendo. My friendo, go to lobby. Tipi, tini, sir. Edhe pjuma ma ka thuj. Bro, kur të noket njo, ne, në ka më prit. Hini push, bro. Saj edhe me stres. Edhe e qëmë për lesh. GG, tjem. GG. 3 kills sa me fillim, i shala na i cilu e që të dejmë fund. Edhe ka një VSS me gjeti shkon fin. Me 2 VSS ja po baba. A mo ma mërmenja që e gjojmë këtu. La la la. Që edhe një bot këtu? Që që që? Po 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 po. Edhe një o? Do kësi gërë njerë prejme a po. Mosë njerë. Uhuhu. Vazhdoj me 5 kills atë të dëruar miq. E marim kerrin dhe shkojmë push. Let's go, let's go, let's go. Se rëzuna. Om në shmu graj këtë një sekan? Ja një për të. Graj bro, e qëna në zonë, ka ura. Qëna ka skullë. Gjizit jema. Ba, ba, me kësi mërë. A, qëmë për qëmë për njës. Që kjerë, që kjerë. Që si kom pirat. Ku bro që tja janë, a? Që që të? Bërë, SSS, me bro si jem pako verë. Vesh më së ngotë dhe gjithi. Mu ishi ma mja nuk një i shkojmë po shfilë. Ola. Jam shë lenguen. Këmis. Këmis, a? O, bat, ko ka kohë në bro, tja nishë që zhujke. Tigrik, tigrik, tigrik. Ju këshim hi në banesa, ata karant ju ndolja është banesa. A mo janë, jas. Që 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 që? A je koti bërë? Një, etë, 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 një, dë, tëra. Uhuhu! E mu e dë? Po ju, bro, njëllin e ku morë. Halal, bro, halal të ku. Ku që ajo kim bojë? Bë kujdes, bë kujdes nga bananja. Mos e hi dhe mos e shkinë, sepse rëshet. Me i kujtes nga arkshti dhe ujku. O, zësat që a ju kim kërju, o bro. A një që shu bënën bashk, budal, që që shumë bo bashk, o bro. O, kanë detë më bo faldenci. Këshëri pluma, këshëri pluma. Oh. Ju nëllë! Një bro që të një bom. Që ku dollë? Ja si më ka shë bro, më dik. Vesh let njësë taj. E posh bro, dika ka pëma po. Që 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 që
O, mu bo pik na shtaj nuk u përpëtukna. O, një pljo mor shto bro. O, s'dija ja ki po gjoku no bro. Andohem bre njoni një panes, njoni një panes. Re që atë më zbëzon, o bo. Gjuj. U, headshot ja ku mërë. Ja, oj, kojk. Ja, oj, klau bro se në vynë. Klaua bro, qa atë boni, qa. Boni në gërë, s'pashara të këtë. Kësure bro, qa të ka kërju njeri. Gjinja ka nojme në fuar? Mo kishka. Pa ju atë ka. O, kre që shtë bro. Në ka bërë në vazë, bërë. E është përdu që atë kërë. Bro, pre që të te. Qëmë t'i po, bro, a i këna? Ja, se nikë, që ku e kanë kjerë në kalë të te. E kanë kresh, bro, e kanë kresh për lisit. O, më ka nërdo, bro. Më ka nërdo, ik. Atvi. O, bro, ati që farë të shu ti ja ku mep. Di, që ku kja shënë e qërëm. Ku, halal, bro, halal. Edo ti ja ki... Edo një bëte këm po nalë që tje. O, bro, që i këm po që ti ju, në sopen, ljupa. Ka thonë, ajtë mërë së këmë pëta. Dhe gjë puna e ti. Gjigja. Bej kujdes, bej kujdes. Oh! Oh! Ajde zhja, po vjen që sajde, apo vi që sajde? Ja, po vi, vala bro. Do për njës me nëllë. U ku një pljome këmë lënë ljupen. Ajde, pik. Pik. Ate. Bat. Ooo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 
go. Try. Fuck it, fuck it. Or is good, no kiss. Damn zone. Shit. Este mu-am chiar. Păi deci să cam, bă. Tam může být zase skat. Pojde, pojde, gaj, gaj, gaj. Co je to? Co je to? Parzota. Uvaloj. Skater, skater. Už to vyjma se anžely. Skater, to je nice super bro, já si kum na. A ještě kam ty kanzon. Oh, squad house, bro. Nolem, što? Good stars, bën më angu se tana t'i gjenë. Bro. Që i buna dyor me si të shpeta. Garantjo nisë për kana. Di. Kështë nolë, kështë i marë në qovë, vëlla. Kështë ka jo këtë i fill, t'i be. Du në uqë u nare. Jo, jo, paki, paki. A ty kush ken? Që ta që na gjujte në kësi? Në në skull. Bëllu të shpejt.
Aaa, mura mene paji. Këthau, këthau, këthau në shpi. Na, bro. Perfekt zone jem, perfekt zone jem, bro. Veç bono o nukuj na njoni pi neve. Që, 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 të ardhë! O, të lisi, bro, të lisi. I qëka? Po, po, po. O, bro, open i kem, dje. Vesh na nuk do të më nuk. U, e të shatja ku map. E të shatja ku në që, bro. Vesh po këtë nga pas një për mas. Ku MK i pasa. Aj, sa low e lash. Ja, ja, pa një pëllëm. Gji. Bro! Apo dhe? O, bro, ati që i kumbotja himër në kom, për zdeke, me pa gjithë të rëfalë, së kësha mujtë. Brut, njën një të naborë të ejtë, dika. Ja, ja, s'ka shans, bro, që t'na borë t'i. O, pi bajone, bro. Ja, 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 jo, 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 jo. Ka ik për pjetë, ori. Për t'ma ka mëntua. Njoni iku. Njoni t'kom të prit. E nuk kanal! E nuk kanal! Veq edhe këtë lisi jo! E jam jasht bro, e jam jasht, nus tani. A vron ti? Po, ne vroj. Po, mu e vroj, hajt vroj ti. Hinja, hinja një pjom, hinja ka një pjom. Qëti ma mu dojt sajte? Ja hina. Ja hina. Ape, tu kam del. O, e vroj! Ja, e vroj jon. BABA! GG! Që kjo ke? Nice! Djem, që ka që kërë videoja 13 killsa veç me vësëseja. Dhe one edhe të ujtë për këni pokëta, kërka tjetër. Faleminderit shumë që këni këshu videon dhe i mpënd, mos harroni me bukit, like edhe subscribe, follow ujtë në Instagram, ujtë pejraj, linku në këtëni në description, një të mkua për mu. Kalon një sa ma mirë, qao e këni pejmej edhe për ujtë, duan të qëtë.